Përshëndetje, miq të dashur të emisionit Privemi Mbrëmje dhe miq të takuemi sërish bashkë edhe këtë premte. Shpresoj që jeni duke kaluar mirë dhe minutat në vjem do t'i kaloni edhe më mirë normalisht me materiale që i kemi përgatitur enkas për ju. Pa humbur kohë, vazhdojmë me historinë e cila në cilë për herë të parë në Prive një prej ish antareve të përputhën, emri saj është Alvisa, dhe disa ditë më parë u përfol shumë për ndarjen e saj nga bashkimi. Të shohim bashkë në vjem se çfarë ka për të na treguar ajo dhe si qëndron e vërteta. E ndjekim materialin nga Angel Hamiti. Teksa të gjithë po kërkojnë që Alvisa të thyej heshtjen, ajo këtë do ta bëj sonte. Për të parën herë pas ndarjes me bashkimin, zhvillimi beth që trënditi fansat, vlonjatja, do na ja përgjigjet e saj. Kur po bën 2 muaj larg kamerave, ajo duket ta këtë shfryzuar mirë kohën. Në asnjë moment nuk kam ndëjtur e qetë, jam munduar, kam pas disa ditë, domethënë që kam ndëjtur në qetësi me familjen time, por zakonisht jam një tip që dua të punoj, të aktivizohem, edhe ky është një na projektet e mia, nëse mund ta quaj ashtu, një na ëndrat e mia më të mëdha dhe faleminderit Zotit dhe familjes që është realizuar. Sot është e njohur për publikun, po zgjeron bizneset e saj, por shumë gjëra mund të ishin ndryshe, po të mos merrte një vendim, verën që lan pas. Vendosa të hyje para njëherë për një eksperiencë të re televizive. Televizioni ka qenë gjithashtu një nga dëshirat e mia, gjë që u realizua. Dhe përveç eksperiencës së re, normalisht ishte dashuria. Unë kam hyrë që në hyrjen time kam thënë që dua të gjej dashurinë, luftova për të gjetur dashurinë, pavarësisht se ndonjëherë gjërat marrin rrjedhoi tjetër, por që këto kanë qenë dy arsyet kryesore. Fama apo dashuri? Cila peshoi më shumë? Fama me dashuri normalisht nuk mund të jenë të hitën peshë, për faktin se cekëm dhe në fillim që deri diku njifesha. Peshën më të madhe ka pas dashuria, unë luftova për të dashuruar dhe nëse nuk do ta kisha atë si qëllim, do dilja si gjithë pjesëtarët e tjerë që kanë dalë vetëm nga i program. Unë zgjodhe që dalë çift pikërisht sepse isha me atë mendje. As Alvisa nuk ishte imune nga komentet, pikpyetjet, veçanërisht me atë se sa u tregua e sinqert me publikun. Kjo është një kaos shumë e madhe në fakt, sepse shumë njerëz hedhin balë kur dalin e emisioni, por jo, unë nuk do ta bëja gjë, pavarësisht gjithë rrethojave aty. Unë çdo fjalë që kam thënë dhe çdo veprim që kam bërë kam qenë unë, nuk kam qenë kurrë imponuar në dikush. Mund të ketë pas sugjerime të vogla, gjë që mund ta pranosh ose jo, por zakonisht gati, po e them 99% kam qenë unë. Normalisht nuk jam në ata persona që dua të hedh balë, por që unë kam qenë. Historia e saj ishte me gjas më intenzivja. Dramat e forta patë ndikimin e tyre edhe psikologjikisht. Ka qenë një rrugëtim i vështirë dhe normalisht ka ndikuar shumë psikologjikisht te mua, dhe jo vetëm te mua, por edhe familjarët e mi. Ka qenë disa situata që vërtet kam qenë psikologjikisht shumë e rënduar, por që e mira është të gjejmë forcën për t'i kaluar ato. Normalisht janë situata që unë se kam pritë që do ndodhin, por që kanë ndodhur, kanë qenë situata që psikologjikisht kam qenë shumë e rënduar dhe në disa raste kam dashur edhe mos shkoj fare në emision. Ta them ekskluzive, nuk kam qenë vetëm një herë që nuk kam dashur të kthehem, por kam qenë diku tek 4-5 herë që nuk kam dashur të rikthehem. Dhe kanë qenë, domethënë, mendime të shumë personave të ndryshme që arsyen pse duhet kthesha. Por arsyen pse jam kthyer përfundimisht e kam thënë dhe stërthën. Vajzat u duk sikur e patën në shënjestër. Kjo nuk la vend për miqësi. Duke që se ri me njëri tjetrin, duam s'duam, kryojmë dhe misi. Por misia për mua është një fjalë shumë e madhe, por të kesh dikë afër, të flasësh, të shkosh për të ngrënë diçka. Unë kam vënë re në fakt që më janë afruar si fillim, kanë dashur të jenë shoqet e mia, dhe në momentin më delikat, ndoshta dhe me planin e tyre, kanë dhënë domethënë një shtytje maramëndse që nuk e kam prit gjithsesi. Por që ky është përputhen, kur je protagoniste, më shumë ekziston xhelozia, konkurrenca, kemi qenë konkurrente të paktën me gocat, absolutisht po, prandaj dhe kanë ndodhur këto gjëra, por nuk e kam prit që do krijoj normalisht një misit fort, na gocat, njerë jo. Dalja krah bashkimit ngjau në një përroll të bukur në kohë festash. Rastësi? Unë dhe bashkimi kemi dashur të dalim edhe pak më herët, por na është sugjeruar një datë e mirë për të ndytur në program deri në atë datë të dalim në një datë të mirë festive. Kështu që menduam që do ishte shumë okay që të kishim edhe fat në vazhdimsinë tonë. Domethënë ka qenë thjesht një sugjerim dhe ne e kemi pranuar. Okay. Se në një ditë do të dilim, kështu që do të dilim në një ditë domethënë të bukur.
Sfida më e madhe një raporti që ngjizet në reality show është rrugtimi jashtë. Në shumë gjëra i ka dalë ndryshe. Ka shumë diferencë, ka diferencë jo vetëm e të qenit në një johje me dikë, por ka diferencë edhe të qenit vetë personalisht. Do me thënë, nëse unë ose personi tjetër do jemi në sy të kamerë, do jemi pak më të ndrojtur, do kujdesemi çfarë flasim, kur jemi jashtë kamerave, jemi komplet ndryshe, që do me thënë, nëse duam të përtasim, të ulorasim, ose të kërkojmë llogari për diçka, kur jemi jashtë kamerave, e bëjmë atë në mënyrë, do me thënë, një gradë shumë të lartë, kurse kur je para kamerash, kufizohesh pak, sepse nuk duhet të dalësh xheloz, nervoz, ose gjëra të tilla, kështu që ka një diferencë shumë të madhe dhe normalisht, jo se nuk kemi qenë ne vetja, kemi qenë vetja, por kamerat kanë një kornizë. Kanë një pozicion qëndrimi, si në studio që rini mbulur në karige, kurse jashtë je në ambjente krejtë ndryshme, lëviz, shkon aty, shkon këtu, mund të bërë gjeste që para kamerave nuk i bën dot. Kështu që ka diferencë, goxha të madhe. Çka ndodhi ndryshe ky raport jashtë? Më doli ndryshe. Janë disa gjëra që ndodhin ndryshe nga të dyja palët, por gjithsesi unë e vlerësoj shumë si njeri. Jam shumë e lumtur që e kam njohur, pavarësisht të gjithë gjërave, por kjo është jeta. Jo të gjitha gjërat shkojnë siç duam ne. Ndarja e papritur u shoqërua me një heshtje. Kjo heshtje i la hapësirë dhe shumë fjalëve. Të vërtetën e saj, ne e thot më së miri vetëm Alvisa. E vërteta Alvisa është ajo që kanë parë gjithë. Ideja që ndronë, unë jam një tip që jo për gjithçka që thuhet për mua, ose për çdo akuzë mua më hedhin, nuk kam një përgjigje nëse ajo nuk është e vërtetë. Kështu që jetojmë në një botë ku jo të gjithë na duan, disa na duan mirën, disa na duan të keqen. Po ka njerëz që akmarin do thoshja unë nuk mund ta depresin në një moment saktuar, po presin momentin e duhur. Kështu që është një sajes shumë e bukur. Është shumë e ndërlikuar, unë kam arritur ta zbuloj si ka ardhur dhe pse ka ardhur dhe kush e ka bërë, por që disa gjëra për mendimin tim më mirë mos t'japim kur një përgjigje, përderisa nuk janë të vërteta dhe të pafaktuara. Është shumë e thjeshtë. Unë jam shumë më i hapur me xhelozin, ajo e zgjidh momentin. Atëse një dhomë pushtesh në katë portë. Alvis vaksinoi dhe hajde. Nuk kaluan shumë kohë nga këto deklarata kur befasisht rrugët u ndan. A pati një arsye të fortë dhe të papritur? Jo, në fakt ndarja nuk ka ardhur befasisht, ne para se bashkimi të publikonte atë story, kemi kontaktuar me njëri tjetrin, jemi takuar. Dhe kemi vendosë që njohja jonë të përfundon të aty, kështu që ishte një vendim që kemi marrë të dy së bashku, kemi komunikuar, nuk është sa i u kujtua, u zhua një ditë bukur dhe tha me storin që nuk kemi në bashkë, ne diskutua me njëri tjetëri dhe vendosëm që njohja jonë, se s'dua ta quaj lidhje, se s'ka qenë lidhje, përfundon dhe në atë moment, dhe nuk ka ishën me sherë jo, ditë them. Normalisht dhe shumë pajësore nuk mund tjetë, sepse kishim kryuar një ndjesi për njëri tjetën, dhe pak të në ana ime ka ishë ndjesi dhe ndjesi e fort, për dersa hodha apin për të rikëthyre në program, por që nuk ka ishë me shërë jo, sepse jemi dy njerës të rritur. Kishim disa gjëra, unë nuk dua të hy në detaje, por që duke qënë se unë kam pas lidhje serioze, bashkimi nuk ka pas, unë e shikoj në një këndvështrim tjetër, a i e shikoj në një këndvështrim tjetër, unë isha jo që doja të visej 24 orë për bikësho se takosha më shpesh, nërko a ishte më i tërhequr, sepse varet si jemi formuar, por që kanë qënë, nuk është se ka qënë një problem madhor, kanë qënë problemet vogla, por në njërë problemet e vogla bëhen të mdhaja, nuk duhet t'ja parsye konkrete, por që gjërat vogla. Fakti se Bukuroshja nuk zgjodhi të thotë versionin e saj krijoi teren për dyshime. Indirekt e direkt, persona të tretë lanë të nënkuptohej mbi tradhti. Albi thjesht ka thënë që ja jemi ndarë për disa problemet tona, siç e kishte thënë dhe bashkimi në story, kurse kanë qenë persona të tjerë që e thashë edhe pak më sipër që janë njerëz që e kanë një lidhje me dikë tjetër dhe prandaj kanë reaguar ashtu. Por që Albin e kam pas edhe unë shok, normalisht kam komunikim. Nuk është se i kemi ndërprerë fare, por normalisht që kur je mes një çifti, normalisht do anosh më shumë nga një pjesë, por që kjo është. Nuk është se zgjohet fjalë me ato që janë shkruajtur, që janë shkruajtur. Për pjesën e atyre në fakt ka qenë një gjë që unë se kam prit fare, madje kam qenë në një qendër estetike dhe kisha disa ditë që se shikoj përputhen sepse jam marr me punët e mia personale dhe isha për shefin tim duke bërë disa trajtime dhe vetëm kur më merr motra në telefon dhe më thotë që kështu në program. I thash, që po thua, me ndohet se po për në shaka me mua, e kupton?
Edhe më tha, jo, e kam seriozisht. Edhe jam shokuar, ndoshta shumë herë më shumë nga ngjarja që ka ndodhur, më thënë ajo ngjarja jo e mirë për mua, por që jam shokuar. Sa herë jam shokuar totalisht, sepse nëse atë të parën e prisja, të nuk e kam prit fare. Dhe thjesht pasaj ka marrë njerëz në telefon, ka marrë autoren, Albin, ka qenë bashkë me bashkimin dhe kam kontaktuar që çka ka ndodhur, e kupton? Pastaj normalisht e kuptova që nuk është ishte bërë diçka nga këta të tre që përmenda, por ishin gjërat akoma më të thella. Por që gjithsesi, të gjitha gjërat tregojnë me kohë, vërtetojnë me kohë, kanë qenë disa akuzat të hedhura pa fakte, nga persona që kanë lidhje me dikë tjetër, ka qenë një plan i mirë menduar nga dikush për të më goditur mua për herë të dytë, diku ku mua mund të më peshonte, por që di të them që nuk ja kanë arritur, se një njeri që është i zgjuar, arrin ta kuptoj që kanë qenë thjesht akuza, akmarja në thonjza nga disa persona. Ishin gjëra të vogla. Këtë në tha Alvisa sonte. Njeriu ndahet pa zor të madh, prandaj a ka shans të ribashkimi? Ka mesazhe pafund, ndonjëherë nuk ndiem dhe mirë, normalisht që edhe pjesa që i kam shkëputur marrëdhëniet nuk jam ndier fare mirë, të jem realiste. Ka mesazhe pafund që thonë Alvisa ti luftove një herë për atë, mund ta bësh sërish, por që un jam me këtë shprehje e famshme kur mos thuaj kurr, pavarësisht se nuk besoj, por që e lëm kështu. Një lidhje e re nuk është në horizont. Unë jam vetëm edhe kam vendosur për gjitha gjërat që kanë ndodhur. Dua të jem në paqe me veten time dhe të jem vetëm me veten time. Dua të kem vetëm familjarët e mi afër, shoqërin, njerëzit që më duan dhe të jem vetëm. Momentalisht nuk e dua një partner në jetën time, sepse kam nevojë të qartësoj shumë ide dhe të di se çfarë kërkoj. Biseda jonë këndshme mbaron këtu. Në këtë vit, mos u çuditni nëse do e shihni Alvisën në televizion, kariera mbetet top prioritet. Një i dashur, mbase dikur më vonë.